Në teatrin Migjeni, këtë të ejnë të do të ketë premierën një shfaqe veçantë mi të gjithat për voglushët shkodranë për jo vetëm. Aventurët e qardesh ose e tif tuf vjenë për herë të parë në shkodër dhe mund të konsiderohet si një teatr hiesh apo teatr kukullesh, kështu e prokofizon më fjalë të thjeshta Rita Gjeka. Si që dini gjithmonë në teatrin Migjeni kur ka premier ashtë fest, po këtë herë festa nuk është vitë jona, ashtë edhe e të shkodrës ne vim me një qfaqje e risi, një qfaqje e cila nuk ashtë pa asë një herë ma parë, jo vetëm në këtë të atër, mund të konsiderohet si të atër hiesh, mund të konsiderohet si të atër kuklash, mund të konsiderohet se si e merë një ju si spektator. Unë me nëjë që nuk ashtë vetëm për fmi, edhe pse në gjarje janë tiftuftafi. tafi. Ndërko regjizori i shfaqjes, Ilir Dragovoja, në lidhja me këtë premier të ti, Shprehet se kjo shfaqe nuk është një krim i ti individual, por kolektiv, pasi pa mbështetjen e kolegëve të ti nuk do të kishtë arritur dhe realizimi i saj. Mëte i dragovoja si arone dhe arsyen pëse në këtë shfaqe është vendosur që spektatori i vogël duhet të jetë nga mosha 8 vjeqe si për. Në shfaqe për të familjen. Pre 8 vjeqe e kena vu moshen që është një mosh që kuptonë më mirë. Ne kena thonë të atër, animacionit që nuk merët si që detoreshët vetë animacionin e kukut vetëm me, me Elvizën e Kukulls. Tu flitet për peca, flitet për për gjana të murta, flitet për objekte që marrin jetë, pra. Tan ideja është me cik një buton që e ka çdo njeri, i madh dhe i vogël, i imagjinatën. Aja është si bora që bën edhe i zhduk tan kufit për një acarrin, edhe i imagjinata zhduk kufit me disë moshave. Kështu që, që ne i thrasim tan te i dhomë e vogël që e kena quajtur na dhoma e vogël e imagjinatës. Aventurët e qardash ose tiftuf Kasi i përbërri e subjekt të lirë po që është ndarë në etyde të ndryshme ku vetë regjizori i lirë Dragovoja e përkufizon edhe si një promovim për trupën që do e realizoj këtë shfaqe, premjera Aventura e Qardash ose Tiftuf të shfaqet në skenën e teatrit Migeni në fundjavë në ora vjetë.